Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Pas ndarjes nga Kejsi, Stelina merr vendimin e rëndësishëm. Stelina ka qenë e ftuar së fundmi në një emision ku ka folur për marrëdhënien e saj me Kejsin. E pyetur nga moderatorët se si do të vazhdojë eksperienca e saj pasi u nda nga Kejsi, ajo u përgjigj: Mendoj që do të më duhet kohë. Patjetër gjatë kohës që do qëndroj në program, duhet t'i jap vetes mundësi të reja dhe mendoj se duhet ta kisha bërë që në fillim. Ndoshta nëse do t'i kisha dhënë vetes hapësira për të njohur djem të tjerë, nuk do të kisha arritur në këtë pikë, duke marrë parasysh se sa jam lënduar nga situata që kam kaluar. Por mendoj që mund ta bëj në vazhdim. Patjetër me disa mësime. Mendoj gjithashtu do jem më e rezervuar, por pse jo t'i lë hapësirë vetes, tregon ajo.